Je ne sais le pont comme vous ne le pas. Il est africain de l'éléphant. Je me sais et me sois de l'éléphant is the pioui show. Jena kërkësim, kërkësim, kërkësim e një video të radhës jena këtu në kopshtin zoologjik. Sot jena këtu me një video National Geography ku kena me shpjegu historien, geografien edhe mësim besimin e kopshve si që janë elefanti, Ariu Polar, apo Alia. Aliu Polar. Aliu Polar. I kena do farë shpjegime mi dhonë për juve që se dini se qka janë kofsht, jena këto ma Alia për me shpjegu dhe më. Si pike parë me dojna me fillu me cilin kofsht fillojna Ali parët. Pampagall. Me pampagall i kena me fillu, atër është shkojnë atë pampagalli edhe ju shpjegojna se qka është papagalli prej ardhjen edhe nga rjetë fjalla papagall. Sa që u ide? Papagalli ose pampagalli rjetë nga fjalla e lashtë greko-latine cila do të thotë pamp pampi Fortnite që jo edhe kanë gallë qendi do të thotë pampagall gallë e kanë. Momentalisht nuk pa bëhë një ti kafë pa ta ku pa shetë. Bashkimi i dy fjallë dhe thonë ka nga dhe dhe pamp e ka kriju pamp pagat. Këto momentalisht janë mshel në kafezin e vetë për arsi që është tofte i kanë mshel mës të mërdhifin. Këto prafërsisht jetojnë një 30-40 shekull ishë panol ama nuk rritën shumë qasi e kanë genin që nuk janë tret shumë. Ok. Për pampagallin s'ka shumë me fole, dini që fluturon, shpendësht, fluturon, edhe i ka tre gishta, edhe ka s'qepin. Po, shkojna me drerin tash, ka fshera dhe të është drerin. Nxejna pardon. Dreri. Dreri, si që dini, kjo në mundëson dhe me thonë, për levizin e sajt që e përdor babadimri dhe me thonë që në paketa për vitin e ri 3-4 drera e ngrefin një babadimri. Kjo tradit adek mena kjo tradit dhe me thonë është moti pise e moj vetin menone kjo tradit eksiston po i kum bo do zbulime i kum lezu do far tekste do far sene që kjo tradit kishkon edhe para princit, Napoleonit, ato që janë konë për para, ato kingat e kingave pi atër ishin konë, dhe me thonë dreri e mundëson ngrehjen e sajt. Falemderi, shkojnë me kafshin e radhës. Kjetë, jo, ti shkojnë, jo, shkojnë ati të dhe. Shkojnë me kafshin e radhës, dhe me thonë e kena këtu kafshin Alien. Jo, shto. Luon, kena këtu edhe Luon. Të pjesë kamë t'ju nëzirë. Inciso. A ti shkojna me radhën, unë e kam këtë dushman se më ka pështi 94 të njerë të shkirë. Lama. Që e pështin ki? Kjo ta pështi ishte. Ale, pështi ju, ale. Që e jam me ollë këndu. Pështi ju be? Ale. Dime se me pik eks, qka të bëjt Fortnite, ale. A je qaj që i pështi, ale. Ale pështi? Pështi ju be? Po që... Po e mod. Majmuni, bo. Pa pështi njere, as pa ta pas kra, shta e kam kra ollë, kënë kje shetë në stipë. Po dhe, ku mor uj me lëgë, bille. Pështi? Pu e... Edhe këti, po pështi në muë. Pisi, bo. A la që këtë ben e ka pja saj. Le, le, ajko, le, s'ka kina falë. Në zatëfara, shtaj. Në me, ditë zotis, dësh më boj mirë, me? Ja, me, la, që fari mirë, që... Ama shtaj në zatëfara. I pa ta kalzu sigurimit zoologjës, në shtaj në zatëfara. Pa të pështi, unë e shmet mirë, kici, kici, pili, për të. Të ndërruar, në bani halal, du të me... Videon me ndërprej me qëka që përshkak se... Në ka alarmu që pas ka hik një kafsh, gorila, o që këtu, dikon... E shpa, prit. Që, hik, gorila. Shkemi. Falibe këtë.
Ki pa gorila, me cigare gorila. Ma cigare kam pa kall. Kshu që ej, mos pini cigare. Kjo... Cigare a shëmton dënteti. Kjo... ju ban dam. Thuaj, jo cigare. Cigare a shëmton dënteti. Hej, kishik një majmun. Se me si ka i gorila, ka i këtë majmuni. Ama ka hin fort një shokit tem. Me thonë, ju e dinit se të shok. Kishik që... më skalzoni në për komente me thonë Alia ashtu, Alia kështu se së di kur kush. Hajde, shkërëni në e kur qëtë. O, Ariu, Polar. Arush. Oj, Arush. Ariu, hajde haja olkën. Ari. Ali. Ariu. Ariu përbëhet prej dy pjesë muskulore, dhe me thonë, pjesë e poshme dhe pjesë e nalme. Ka ka orë fjalla Ari. Aria, fjalla Ari ka orë prej ajrit, dhe me thonë. Ajr, Ari. A e të mërë, që e kanë lidhë këto. Ajri e ka gji, e ka bo. E ka thri, edhe... Ka bo shumë, ajr. E kanë lidhë këto. Kurse, mas nejna, mas ju ka zbulu Ariu, janë zbulu shumë sende tjera. Si për shemëll, yllëzit. Të më vesh që lidhën i muhabeti. A i muhabeti që është për yllëzit. Më thonë Arusha, yllë Arusha. Shka e me ato? Ti di më mirë, oti ku shkoj. Yllë Polara, po. Ariu Polara, yllë Polara. Vizbegi. Po. Ajo e përfshimesh pjesën e Vizbegi. Që ati Arusha parë ka dojnë. E di me se... me bova ki, me na dhonë gjyqë ato, ik në tona dhe. Me bova ki, me na dhonë gjyqë ato që i bëjnë dokumentara. Me shpi, me kompjutera, me done, me majica, me keq ka kina në marit. Për dezinformata që nga tira. Ato keq ka folë, ato keq rrena, jo. Vërtejti që janë këtu. Na i thurë, na. Vërtejti që janë këtu. Kura kina, kina mësu, kina le që shumë. Së mërë dikush... Abe, që edhe në kje? Jo lataz, be. Patas, o, në ozë. Nese dhe lataz. O, nese, gjema që është do e ledzon. E, shti këshire, kjo patas. Dhe me thonë, kjo është loj i majmunit. Patates. E cila, dhe me thonë, kjo majmun është si cappuccino. Si chips. Edhe patas kardej. Gjisën e ka, dhe me thonë, pjesën e poshme e ka si kafe, në atë është e bardë. Dhe me thonë, për që të ka mojnë emrin cappuccino. Nëse zbesoni shune në Google majmun cappuccino, ju delë bashkë që kjo që. Mas të nga thënë, Olka Alia sa në të knushëm. E, bo, da, na kur kina këndu. Hylberi. Kafsha e radhës është për sot, dhe me thonë, është paket lezeshme, cila ka emrin Qinjsh. Qinjsh i vogël, i mendushëm. Këtë vjesht atë janë shkru për këtë. Hale, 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 tu, Qinjsh i vogël. Me... Qinjsh i vogël. Hale, qojnë atë, se ka humpër. E kina që Qinjsh. Këtë vjesht atë janë thurë për Qinjsh i vogël, se shumë i but. Tu i gjizu video, na dur për para li. Hale, qojnë atë, vejni se ka dalë ka humpë. Bi kafezit ka humpë. Hade, qënë në kafes. Ato qënë në kafes? Ha? Ato qënë në kafes? Ja. Se? Ecë në mbrojnë api Luani. Pse më s'me qu? A ki qef me ecë me Luani këtu? A ki qef me ecë me Luani? Qinji, kur ecë me Luani, i duke të veti Luana, Allah. Ska shka. Luana. Kusho Luani? Fani si. Kusho Luani? Una Alia. Ti. Une shka jam? Kjo është dhelpën. Dhel për dinoke. Se Olka është, Olka është shefi. Falë për ta bëjt një korekcion. Jo Qinjsh, po Qinjsh. E dramatizon se në kin kam su ju ka lidh ajo tangore i këtë me i. Qinjsh. E zërë që përta. A shë? Fa. I kam bë këto, kan med. Qa pa? Historisë të lashtë kineze. A i këtë polonin e këtë pata? Pa. Jena nga. Gjirafa, apo si që njëhet nga populli, zhiraufa. Kiloj i zhiraufës, dhe me tonë, rritet edhe shumohet në pjesët e poshtme të Afrikës, ku, dhe me tonë, është shkretin dhe nuk ka kur gjo për rreth. Me tonë, e thotë është vejni, nuk ka njerës, në ato pjesë rritet. Po, në shumicën e rasteve, ndodhë në erë dhe kashkupi. Mu
Girafa, hobi girafa sa me lujt me njerës të shkurt. Me kafë të shkurt, a ti se në më shëhun e të shok. Fal, a po më shok, pika e ki këtë informat lave se s'ma ki kalëdzu mu këta. E ki informat tre dhe e ki majtë vesh për veti. Fal, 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 i shka me mu vequn nga. Si i kam ato informat ole babe babzhi. Vesh ta kry, ta kompletoj këtë pjesën e girafës. Dhe më tha, një girafë e kina mas kamerës, dhe një girafë para kamerës. Faleminderit shumë. Për arsye se të detinat gotë, ama ta shumë nuk e di. E ti, a jena me shumë të gotë, apo këto tjerë që janë shumë shkurt nuk e di. Vetëm se njerëzit kur na thojnë, ne kur na shohin mu, edhe në redini, kur na shohin, si zakonisht na thojnë, klasik fora e kisë shqiptare. Strippi gajbe. Po, dil tip i grope, be, more, be shperik, që i ki mejt në grope, dil tip i grope, pse me zripo, pi gajbe. Gjatsia është sen i mirë, ta dini. Kushoj gotë, e ka një diamant në dorë, një përpasi shumë fort, të vajzat. Faleminderit shumë. Kjo është kali. Kali normal dhe kjo është dhoma ku fle kali. I vesh pijamat dhe këtu fle. Kali e ka preardhën nga... Më thonë, kjo zebra që shini ti po, kam preardhën pi pijamave. Kali me pijama. Zebra. Se a i vesh pijamat edhe del këtu. Del këtu. Këtu. A shë këtu fle, se fle. Këtu e ka, se këtu e ka manze. Manze. A shë, fokusoj. A njët janë, vetë se i ka vesh pijamat. Pijamat. I ka original, pijamat dhe si dhe. Do me shumit i marim të qenë gjikë të pijamat të timbe. Se shumë janë edhe... A kona i kushin veshtë edhe kësirë me firma Gucci. Gucci, ka. Ama këto zebrat Makedonis janë këtu, me tekstil Makedonis. Po, Makedonis. Se o të folë me vlasni lakni. A, në Skype i të folë, a? Më të shoj, po. Ollë, po lese vlajki, vlajki, shoj. Më shoshoj. Tu pas perdet shofin mrejnë ato shka bërë. Qatë mire nga që, bile në herës mu konë edhe në tunel të shupojnë atë shë. Dhe që i vëna një përsiza që me po... I nga lidh ka ullë me alkën atë shë me pas rëlet në ajo. Ama unë i thamë që ki jam e qëmë, më bërë që më ka pa... Shupojnë atë janë shumë tege. Asit mire janë? Mire janë. Shka i pe. Që? Unë i mojnë do, që do? Që shupojnë atë janë kishik pite flamurien që e kam studio. Tukan emra. Kje se sla Shqiponi ka emra. Ama si a di për meq, i kam në tefte. Në zemër i maki. Qup, pisë! Të shkoj se të deruar, ish mi nani duke par Luani. Dhe Gjema tha, kjo është femër, kurse a ish me flow. Shumë informacion i bukur. Tha është femër, a Luani është me flow. A ka? Luani pa flow. Shumë e bërë komend jo, a ka Luani pa flow. Luani pa flow ka femër. Luani pa flow, ama Luani pa flow, ma është këllë më ka. Luani pa flow, ama ma është këllë më ka. Shumë në komend, a ka është. Ama kja, kur të sulmon, nejn pi mas, valla pila sulmon. Sulmojnë, qëvej, dit shumë. Të janë maca të ejkë. Këto janë vlasni lëki jonë, kina ardhë në vizit me alë këmi po vlasnije. Na kanë një mu kod vështira dhe na i vina ju... Vina, jo, na kanë një solenke, një shqips. Na kanë një mu, kur e në dashtë, kur e në kanë zë.
kur kena pas mu përlo mall me mall klas me klas kena pas Alka, Alka i vogël e moj men e mirë ke jaguari midis gazivave e për dore e pa të qes ka më hala ato policia ma s'ngoj keve zavra ama që ju kam bo unë shkaktari i burgosën e di i burgosën I burgosin, se s'per burgosin edhe njoni që nga që Shënë të vetë të T-Nex Ishë një T-Nex me Jaguar A, të shtja skale Prrrr Ajde Pliot, ha? Ato në tu Ato në tu Kjo është luanitetit njifët Për me, si... Ali kjo, A o delfin nuk, a o delfin kjo? Jo, beso delfin kjo Olka kjo... me qketu ka shti kush nejnë mas shumë ti në rrug Luj, pa A dhe ja ka shkuar Ja mu shku Kjo njifët si luanitetit, seriosisht Pa Krokodilove Në olimpiski atëra, e di alë po? Pa, edhe të një stari Paramenoj Paramenoj, e kap ke delfinin Kështu nuj Olgo! Olgo! E qitke Hej, qatë mire kom pas Se jam dërzu kur Gjithmon jam shti me kushte ma të vështira me njerëze Me kopshe, me kejta ma Jeta po të mirke për para vlavi Kurse ta është për fundë me thonë Që thojnë shtloki Ajo qërshia për me torte Që thojnë uj që të kam inqizu Adhe mo e përfundoj na video Kurse videoklipi ishte kjo, shpresoj që ka pëlqyer, mos harroni me bëu like, subscribe, edhe me shkruajt koment. U mundum pak a shumë me kallëzu kopshtin zoologjik këtu në Shkup, edhe pse nuk pat me esens special me thonë. Po, dollëm pak për qefi me shokë edhe thamë ta shpërndojnë edhe me juve. Kurse shqipi videot e tjera, ju du krejtëve, peace out.